Policia e Shkodrës ka arrestuar një 22 vjeçar, I cili përmes celularit shantazhonte dhe kanoste një vajzë të re, me qëllim që kjo e fundit t'i jepte atij shumë aparash. Sipas të dhënave, në prang ka rënë Gerald Dragoti nga Albasani. 21 vjeçaria bëri kallëzimin në policinë e Shkodrës dhe menjëherë agentët arrestuan të riu në momentin kur ky I fundit u takua me vajzën në një vend parkimi në Tiranë, ku mori parat dhe u prangos në flagrancë.